Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për arsime. Mua është bashkuar dekani i Fakultetit të Gjuhëve të Huaja, Artur Sula. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi zoti Sula që u riktheve në 7:05 dhe do të flasim për një çështje e cila është e ndjeshme. Ju keni pasur disa reagime, ne kemi trajtuar përmes kronikave në edicionin e lajmeve. Vetëm 3 ditë më parë keni dërguar një letër Ministrisë së Arsimit për rishikimin edhe një herë të mesatares si kriter hyrjes për në fakultete. Çfarë ka ndodhur në fakt në universitetin tuaj? Në paktën unë do flasë dhe ju falenderoj në radhë parë për këtë lloj interesimi, sepse me thënë të drejtën kjo ka patur një ndjeshmëri të madhe në media, të cilat janë treguar shumë të ndjeshme për sa i përket një fenomeni të tillë. Fakulteti i Gjuhëve të Huaja është kategorizuar si një fakultet i cili prodhon vetëm mësuesi. Ndërkohë që ne në letrën tonë i shpjegojmë Ministrisë së Arsimit se ne kemi një bachelor, pra 3 vjeçar të parë, i cili formon në mënyrë të përgjithshme studentët tanë dhe i përgatit ata që më pas të vazhdojnë në disa mastere të ndryshëm, ku ne përveç mësuesisë, varet nga zgjedhjet e tyre, varet nga disa preferenca, kemi edhe komunikimin turistik kulturor dhe kemi gjithashtu edhe përkthimin. Përkthimin e kemi në disa drejtime, përkthim profesional, kemi një marrëveshje dhe një bashkëpunim të ngushtë me Universitetin e Strasburgut dhe nxjerrim përkthyes të cilët kanë një diplomë evropiane. Jemi në prag të kurorëzimit edhe të një masteri tjetër për turizmin me Universitetin e Torinos, ndërkohë që ne prej shumë vitesh nxjerrim për komunikim turistik kulturor. Por jo vetëm kaq, Fakulteti i Gjuhëve të Huaja nga vetë natyra e vet ka një formim të gjithanshëm dhe i përgatit të studentët të cilët nesër pas nesër diplomohen, domethënë, i përgatit që të futen në shumë sektorë të ekonomisë së vendit, janë të suksesshëm edhe për sa i përket punësimit jashtë vendit. Kjo është pak a shumë historia. Ne nuk jemi në thelb për ndryshimin apo për të atakuar kriterin e mesatare, sepse ndoshta mund vijmë deri në atë moment, sepse brenda vetes time, ma lejoni ta them, unë, me thënë të drejtën, jam në perspektivin tim jo për vendosjen e mesatares. Sa efektive, sepse këtë të pyesja, sa efektive, sepse ju jeni në përditshmëri me studentët, të cilët kanë hyrë, kanë pasur gjithmonë një filtr mesatare, nuk ka qenë 7.5, ka qenë 6, ka pasur filtr. Vetëm 2 fakte, ose më mirë 3 fakte, sepse faktet tani pasurohen ditë pas dite. Ne kemi një vendim të Këshillit të Ministrave ku heq mesataren për 2 deg, më duket për arte dhe për edukimin fizik, diçka e tillë, tregon që është një kriter që duhet parë, duhet rikonsideruar. E para e dyta është një universitet, siç është Universiteti i Mjekësisë, i cili kërkon që të vendoset konkursi. Unë jam edhe kundër konkursit, ta themi kështu drejt për drejt. Dhe pse? Sepse kanë dëshmuar që ka fiktivitet për sa i përket atyre të cilët bërziten me mesatare. Argumenti i tretë, paktën për mua, është ky që vendosja përfundimisht e një kriteri mesatares në këto nivele do të arrisë shumë edhe efektivitetin, nuk të jep një garanci që s'do kemi një efektivitet të thelluar për sa i përket nivelit të arsimit para universitar. Zoti Sula, ju, kjo lloj mesatare, ky lloj pragu që është vendosur, ju ka penalizuar, ka deg të cilat rrezikohen dhe si është situata? Atëherë, me thënë të drejtën, me përjashtim të gjuhës angleze dhe gjuhës gjermane të cilët kanë pas ta vështirësi, kemi një rënje të ndjeshme gradualisht në gjithë gjuhët e tjera, mund të themi deri në 0 të studentë për gjuhën ruse. Duhet të themi këtë, nuk është luks më për një vend si Shqipëria që të ketë të përgatitur, të formuar, ku një gjuhë të parë të huaj ta kenë dhe rusishten, një gjuhë të parë të huaj ta kenë dhe greqishten, do të them një fakt për gjuhën greke. Mesatarja që është vendosur ka bërë të përjashtohen me 10 studentë të diasporës që janë në Greqi, të cilët preferonin të bënin studimet pranë fakultetit tonë. Por ata me mesatarët që marrin në Greqi nuk arrin dot konvertimin që bëhet nga Ministria e Arsimit të mesatarës që marrin në Greqi me mesatarën që delin në gjuhën në Shqipëri. Aktualisht kemi 4 veta, janë ja 7 vetat e turqishtja. Po mirë, mund të vazhdoj, mund të funksionojë dhe me 4 studentë? Atëherë ne ka një lloj kriteri që sa duhet të jetë numri minimal i studentëve? Atëherë ka edhe kriteri që duhet, por duhet kemi parasysh diçka që kjo do japi një impakt menjëhershëm nëse ne do krijonim një mbyllje të menjëhershme të tyre, do japi një impakt menjëhershëm edhe te një staf i cili po ju them modestisht është i përgatitur jo vetëm në Shqipëri, por ka një veprimtari mjaft të gjerë në konferenca, seminare ku e kanë parë veten krahas dhe një lloj me kolegë të tyre evropianë. Kështu që nuk mundet që sot për nesër sa mbyll
edhe rusishtja. Nuk është se mbyllet që këtë vit, sepse kemi studentë të vitit 2, të vitit 3, kemi studentë në master, të cilët kanë kërkuar formim pranë fakultetit tonë. Prandaj kjo gjë unë them që do ripar, aq më tepër nga informacionet që kemi presupozohet para disa javëve, domethënë më herët se sa bëm letrën ne, ka disa informacione ku flitet që do ketë prap rritje të mesatares. Kurioziteti më i madh është, modestisht duan të mbyllë. Kurioziteti më i madh është, kush është kriteri që ka vendosur një mesatare, po them 7.5, nuk e bën 7.3 ose nuk e bën 7.8. Vetëm kaq dua të di me cilin arsyetim kemi arritur ne që të vendosim mesatare të tilla, qoftë edhe për degët e tjera të universiteteve publike kryesisht, sepse me thënë të drejtën ato janë më të goditura. Tani që të krijosh mbyllje të disa degëve ku ti ke dhënë kontribute, mund të them që Departamenti i Gjuhës Ruse, pavarësisht se sot është një seksion i cili është i reduktuar, mund të them që ka qenë bërtham më parë e Universitetit të Tiranës, që në vitin 1946, mbas 10 vjetësh 56-ën, është themeluar Universiteti i Tiranës duke zgjeruar pikërisht këtë lloj bërthame. Tani kjo është historia, kjo është e vërteta. Duhet të ruajtur dhe si një vlerë historike. Patjetër, vlerë historike, por edhe si kontribut për qytetarët shqiptarë. Kjo punë është domethënë që ka pasur reagim zoti Sula pas letrës që ju keni dërguar, pas kësaj zhurmës le të themi që është bërë edhe mediatikisht? Me thënë të drejtën mund të them këtë që ne dërguam letrën dhe Ministrisë së Arsimit, na u dha premtimin që mund të hapeshin disa biseda apo takime me të, deri tani nuk ka pas ndonjë reagim të madh, ndoshta në nivel këshilltarësh kanë kërkuar në mënyrë tjetër në informacion. Plus, arsyetimin që kemi bërë ne kemi bërë shumë të studiuar, me shumë vëmendje, me shumë përkushtim. Ju sa e kërkoni të vendosej pragu i mesatares? Atëherë ne mirë filli kemi kërkuar që mesatarja jon mos jetë mesatare për fakultet mësuesie. Por duke menduar thellë këtë, unë të thoja që duke ulur me ministrinë mund të vendosi një mesatare specifike për fakultete të tilla siç është Fakulteti i Gjuhëve të Huaja. Domethënë të rikonsiderohet kjo si mesatare dhe absolutisht duhet të jetë të paktën deri në 7. Nuk mund të them domethënë më shumë apo më pak, megjithatë prap flasim, sepse siç u thash, unë në parimin tim jam jo mesatare, jo konkurs. Njerëzit duhet zgjedhin, të provojnë, të shkojnë vit parë, të shohin aty, nëse ka dalin, të vazhdojnë dhe vitet e tjera. Kështu ka ndodhur me mua faktikisht. Edhe unë kam bërë mastra ekstra dhe kam parë. Nëse do të dalë provimet e para, do vazhdoj deri në fund. Ja kam dalë, kam vazhduar deri në fund dhe kam për shembull një mastra, dyja, ku ta di se çfarë. Por çon si ka kjo? Domethënë, një pengesë të tillë në mesatare mund të vendosësh në një kriter tjetër që të bësh një farë filtri, por jo kështu. Është edhe pak nonsens sepse nëse shikon sistemin arsimor në Shqipëri, dyshoj se ka ndonjë shkollë në cilën bëhet lëndë rusishte. Lëndë për shembull që rrezikon, apo ndoshta greqishte edhe mund ketë, por rusishte nuk ka. Pra, ty nga këto deg nuk të dalin mësues rusishte të cilët do të punësohen edhe do të japin mësim në shumë e thjeshtë, janë dy gjëra shumë të thjeshta. Kjo që thatë ju është më se vërtet, por është shumë e thjeshtë për Ministrinë e Arsimit që menaxhon një qendër e cila bën licencime mësuesve, dhe aty dalin dhërat shumë të sakta se sa nga Fakulteti i Gjuhëve të Huaja shkojnë dhe marrin licencën e mësuesit. Sepse di shumë mirë që mbarojnë në mësuesi dhe sot i ke guida turistike, pavarësisht se s'kan bërë komunikim turistik kulturor. Kjo është 1. 2. Nuk mund ta lësh vendin pa specialist, përkthyes, interpret të gjuhës ruse. Për mendimin tim, ne ishim të vetmit që e garantonim këtë gjë. Dhe për mua, domethënë këtu nuk bëhet fjalë as për çështje numrash, ne kemi një seksion i cili është me 4-5 pedagogë të cilët janë mjaft përgatitur, njëra bilet është me origjinë nga Ukraina, ruse, megjithatë janë njerëz shumë të motivuar. Të motivuar shumë i kemi te turqishtja, të shumë të motivuar te greqishtja, kemi raporte të shkëlqyera fal punës që bën Fakulteti i Gjuhëve të Huaja dhe me ambasadat përkatëse, të cilat me thënë të drejtën kanë dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme për formimin e stafit. Ju kujtoj edhe një gjë, e kemi thënë edhe herë tjetër dhe prandaj ju falenderoj. Jemi ndoshta fakulteti i vetëm që ka një numër të jashtëzakonshëm të studentëve tanë që shkojnë në Erasmus. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon një njohje reciproke të programeve të Fakultetit të Gjuhëve të Huaja me fakultete të tjera të ngjashme, pak a shumë të njëjta dhe në vendet e tjera evropiane. Them që një penalizim i tillë ose një mënyrë e tillë kemi pas një menaxhim shumë të mirë. Fal për kushtimin e stafit. Dhe mund ta them me plot bindje, ka qenë fakultet dhe student të cilët kanë jetë gjatë gjithë vitit akademik kaluar në mësim, në studim, me një komunikim të hapur, transparent,
Pikërisht pse? Sepse studentët tanë janë të motivuar për të shkuar dhe jashtë shtetit, për të kthyer përsëri këtu, për të vazhduar studimet, pra për të marrë diplomë shqiptare, të tjerë që vazhdojnë të punësohen akoma sot e kësaj dite që flasim ne, nga Kina, në Amerikë, në Kanada e kështu me radhë. Bëre shumë mirë që preke Kinën, sepse këtë do thosha në këtë globalizim që na ka përfshirë dhe që Shqipëria nuk i shmangë do, ndoshta do të ishte momenti që të stimulonim edhe hapjen e degëve të reja, jo të mbyllim ato të cilat janë ekzistuese kanë edhe historinë. Është në opinionin ton, pa diskutimisht, e kemi realizuar me hebraishten, me polonishten, kemi një takim në nivel... Sepse disa vite më para keni qenë në studio për të folur pikërisht për suksesin e çeljes së këtyre degëve të reja. Ne kemi domethënë vizionin ton, shumë e afërt do jetë për gjuhën kineze. Ju them një fakt, domethënë Fakulteti i Gjuhëve tuaja është prezent jo nesër të premten, është një takim në nivelin 18+1 që organizon Bashkia e Tiranës me Bashkinë e Pekinit dhe është një seksion që do bëhet pikërisht për gjuhët e huaja. Aty ne do kërkojmë në mënyrë shumë zyrtare palës kineze për të aktivizuar dhe një seksion fillimisht dhe pastaj departament të gjuhës kineze brenda Fakultetit të Gjuhëve të huaja. Domethënë them që jemi në një hap me kohën, si programe, si formim, si të gjitha. Japim mundësi që Zoti Sula, ka kohë për të bërë kjo ndërhyrje? Ka, gjithmonë ka kohë, nuk diskutohet, domethënë se deri kur pra mund të shkojë faza e regjistrimit, apo këto mund të zgjasen? Ne jemi brenda ditëve që mund të bëhet një gjë e tillë. Kemi bërë sepse kemi pas raundin e tretë dhe janë shtu pak një numër i vogël, me thënë të drejtën, megjithatë këto kanë sjellë dhe një rregullim të brendshëm edhe të grupeve të kurseve të studimit. Megjithatë unë them që ka gjithmonë kohë, nuk kemi asnjëherë të vonuar, them që biles do të thoya që edhe Ministria e Arsimit, nëse merr një vendim të këtyre ditëve, mund të rihapet edhe një herë aplikimi dhe kjo gjë mund zgjidhet shumë mirë, domethënë nuk ka asnjë lloj problemi. Keni besim se Kam shumë besim se do ketë një mirëkuptim jo për një departament, do ketë mirëkuptim për një institucion i cili ka dhënë vazhdon të jap kontribut gjithnjë e më cilësor. Bëjmë dot një bilanc se sa është numri studentëve që janë sot në Fakultetin Gjuhëve tonë? Ne të regjistruar për fatkeq sot kemi diku te niveli 60%, por nuk e kemi të balancuar mirë midis degëve. Domethënë kemi disa vende bosh në anglisht, disa vende bosh i çik më shumë në gjermanisht. Pastaj është e treta është italistja, që shkon diku te 60% tamam, por janë në rënje të lirë gjuha frënge. Më keq është pastaj vazhdojmë me turqishten, greqishten dhe në fund është gjuha ruse që është shënon 0. Kuptoj. Pra për të gjitha këto niveli mesatarës ka qenë mbi 7.5. 7.5. Mbi 7.5. Mirë, flasim për autonomitë e universiteteve. Kur vendosen kriteret të tilla, të paktën është marrë mendimi juaj, janë konsultuar? Absolutisht nuk kemi konsultuar, unë e thash biles që sepse nuk, domethënë ato fjalë që i them nuk i them kot, dhe e vlerësoj shumë bisedën me ju. Në kuptimin që në moment pak më herë thash që ne kemi një lloj arsyetimi sepse vendoset një kriter kështu dhe pse nuk vendoset kaq. Për shembull, isha shumë kurioz, sinqerisht ju them, meqense ka kohë që merrem me arsimin, të dija për shembull që pse është 7.5 dhe nuk është 7.4. Domethënë kjo është shumë e çuditshme, me thënë të drejtën. Unë po them që vendet perëndimore kanë statistika të mirëfillta, nëse diku është mesatarja apo është konkursi, mesatarja jo, po konkursi më mirë, ndekë si kanë mjekësinë e ku ta diun. Domethënë kanë arsyetimet e veta, por vendet perëndimore dinë shumë mirë sot që në 2030 do kenë kaq studentë vit të parë, kaq nxënës në klasë të parë e kaq nxënës në shkollë të mesme. Domethënë ne këto statistika për fatkeq nuk i kemi. Ai student që del pas 3 vjeçarit nga ju me një diplomë bachelori nuk punësohet dot. Nuk bëhet dot një mësues, duhet patjetër që të shkojë në nivelin master për të diplomuar dhe për të qenë mësues. Dhe në nivelin master ka patjetër kritere ku mesatarja është një prej tyre. Kështu që ju mund të qenë me të njëjtat rregulla loje siç janë edhe të gjitha universitetet, fakultetet e tjera, edhe më pas në nivelin master që mund të bëhej ndoshta një lloj shkollimi. Mësuesi. Dhe me thënë të drejtën, gjysmën e jetës time, vërmëtarisë time, kam në përkthim dhe në interpretim. Sepse me thënë të drejtën ka kriju burime shtesë për familjen time. Tani ti në momentin që diplomohesh dhe mësues, ke shumë akses edhe në përkthim, ke për shembull Ministria e Drejtësisë, e cila licencon në mënyrë ligjore përkthyesit, nuk bën ndonjë dallim se thotë ti ke marrë këto e shef tek prova. Nëse ti je i zoti dhe ja del, e kështu duhet funksionojë faktikisht. Ti shkon në ndërmarrje private, ai të çel sa di, sa je në gjendje të bësh, se përndryshe po të fillojmë tani kështu asnjë nuk mbarojmë punë domethënë. Zoti Sula, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05 dhe shpresoj që të jesh sërish në studio dhe të flasim për arritjet absolutisht për arritje për prandaj ta. Shumë kënaqësi, të uroj një ditë sa më të mbarë.